Shefi politikës së jashme të bëhes thos se disa nga përgjigjet e Izraelit ndaj sulmit të Hamasit të javës së kaluar janë në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar. Në një intervistë të botuar sot, krye diplomati i bëhes Josep Borrell e ka krahasuar Gazën me Ukrainën dhe ka thënë se disa nga përgjigjet ushtarake të Izraelit janë në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar, transmeton Anadolu. Ne kemi thënë në Ukrainë dhe e themi në Gaza nuk mund të ndërpresësh ujin dhe të gjitha shërbimet komunale një popullsi vjetëtër, ka thënë shefi politikës së jashme të bëhes për të përdiqme spanyole El Pais. Komentet e Borellit vinë një dit pasi presidentja Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, fluturoj për në Izrael, ku takua me kryeministrin Benjamin Netanyahu dhe uzotua për mbështetjen e Europës për Izraelin, lidhur me urderin e ushtrisë Izraelite për evakuim. Borell ka thënë gjithashtu se është plotësisht jorale të kërkoj që një milion njerës të evokojnë gazën verjore në 24 orë, zëdhën e komisari të lartë të kombëve të bashkuara për të drejtët e njerët, Ravina Shamdasani, tha se sulme në taj objekteve mjekësore janë të ndaluar si pas ligjin dërkomtar humanitar, duke i referuar sulmeve në ripin e gazës dhe kërkesës e Izraelit për evokuimin e një spitali. Drejtori për gjithshime organizatës botrore të shëndecis, Tedros Adhanom, më herët i kërkoj Izraelit të ndryshoj vendimin për evakuimin e spitalit. A i thasë se evakuimi do të rezikon të drejt për drejt, jetën e pacientëve si dhe të punonjëzve të kujdesit shëndecor. OKB-ja ka paralemruar se do të ishte pa mundur që palestinezet në Gaza ti binden urdherit pa pasoja shkateruese humanitare. Numri palestinezet të vrar nga sulmet masiva erore të Izraelit Gazës është rritur në 2215, njoftoj Ministria e Shëndecis me bazë në Gaza, si pas njoftimit të Ministris, në mesin e të vdekurve gjenden 724 fëmi dhe 458 gra. Ministria tha gjithashtu, se numri të pjagosërve është rritur në 8.714, duke përfshirë 2.450 fëmi dhe 1.536 gra. Agencia Lajmëve Reuters njoftoj se kamerman i saj, Isam Abdullah, i cili po punon në rajonin kufitar në jug të Libanit, vdit si pasoj e një sulmi me raket nga Izraeli, në një deklarat në logarine saj në jugën arabe, në rjetin social Hicks, Reuters, da informacionin të përrecuara për sulmin e djeshëm, në të cilën humbjetën Abdullah rjeti mediatik Al Gjezera me bazë në Katar, dy gazetarët e të cilit u plagose në sulm. Gjithashtu e konsideroj Izraelin për gjegjes për sulmin dhe gazetarve në juk të Libanit. Kryeministri Izraelit, Benjamin Netanyahu, tha soven ziva në Gaza, është vetën filimi. Ne pogodasim armit shtanë Hamasin me forcë të pa precedent dhe konfirmoj se ky është vetën filimi. Armit shtanë sa po kanë filuar të paguajnë qmimin, tha i në një deklarat televizive të transmituar nga media izraelite Channel 12. A i theksoj se Tel Avivi po mobilizon bështetje masive ndorkomtare për operacionin, duke shtuar se pret furnizime me municion dhe armatim nga Shëbaa. Konflikti filloj të shtunën e kaluar, kur Hamasi nisi operacionin Tufani Aksas. Ushtria Izraelite më pas nisi operacionin Shpatat e Hekurta.